Aplikimi i vaksinës anti-Covid ka shkaktuar protesta në disa vende të Bashkimit Evropian. Megjithatë, qytetarët shqiptar duket se janë të gatshëm që të marrin injeksionin, pavarësisht debateve në lidhje me efektet anësore. Do ta bëjmë, sepse është e nevojshme. Unë do jemi i pari që do ta bëj vaksinën, unë mendoj që të gjithë që marrin frymë të drejtohen dhe ta bëjnë vaksinën sa të jetë më shpejt. Vaksinat nuk bëhen për të shkaktuar dëme, bëhen për të mbrojtur njeriu. Kështu që është domosdoshme. Patjetër, është një mas mbrojtëse për organizmin. Vaksina është e domosdoshme. Të rrallë janë ata që janë mos besues ndaj vaksinës anti-Covid. Gjithashtu edhe ata që janë infektuar më parë me këtë virus, thonë se nuk do t'i nështrohen kësaj kure. Ko, se pranoj, s'kam bërë në herë në jetën time asgjil, për s'kam pjerë asë aspirina. Në vajon e në mbrona i lartë. Unë besoj se nuk është nevojshme. Jo, kam informacione që nuk është ka efekte anësore. E ka kalu nona dhe s'jam të bonja një vitë. Qytetarët shprehen dakord që të parët që do të vaksinohen të jenë mjekët, tek të cilët kanë shpresë për përballimin e kësaj situate. Po kanë zgjedhur mjekët se ata kanë të bëjnë me mira njerëz të tjerë, domethënë. Ky është shkaku dhe është i pranueshëm, domethënë. Po ajo është që përtheqë edhe këtë stresin te popullata. Sepse ata janë më të rrezikuar, besoj. Kënaqësi të jenë ata në rregull për sa popullin. Vaksinat pritet që të vijnë në javën e 3 të janarit, dhe të parët që do të vaksinohen do të jenë 5000 mjek dhe të moshuar që jetojnë në azile.